apelit dhe gjykatës themelore, por tjenit bindur, koleg deputet, që kjo nuk do të ndalë dhe kjo nuk është betej e humbur e Partisë Demokratike të Kosovës. Kjo mbi gjithasht betej e humbur për qytetarë të Republikës Kosovës, cilët dëmin do të shohin tek në ftohjen e temperaturave në Kosovë. Dhe ne nuk do të qëndrojmë duart kryq. Partia Demokratike e Kosovës, javën e ardhshme, do të dorëzojë në gjykatën kushtetuese vendimin e Supremes, sepse ne jemi të bindur që është vendimi parësyshëm dhe është vendimi cili ka dëmtuar qytetarët e Republikës së Kosovës. Prandaj, ne nuk do të ndalemi, do të vazhdojmë rrugën tonë ligjore, juridike, për të mbrojtur interesin e qytetarëve të Kosovës. Prandaj, sot, po e them, në vend që ata të dorëhiqeshin, ne kemi një mocion i cili mbrohet nga mazhuranca e cila e ka votuar të njëjtin bord që bën shkelje dhe nuk respekton vendimet e gjykatave të Republikës Kosovës, por, po e them, tarifon dhe ngarkon qytetarët e Kosovës, cilët në përballje me çmimet e larta, sot ka